Në zyrën e punësimit në Ferizaj në vitin 2024, sipas raportit të punës, janë regjistruar 100 punë kërkues, 63 prej tyre janë ndërmjetësuar për punë, ndërsa 134 vende të lira pune në biznese të ndryshme. Drejtori i këtij institucioni, Naim Gashi, ka treguar se ky vit ka nisur me projektin fuqizimi i punësimit të rinjve dhe grupeve të marginalizuara, mbështetur nga Gizi Gjerman. Gjithashtu ka nisur edhe projekti Puna Ime e Parë për të rinjët nga komunitetet Pakic. Këtë vit, do thotë kemi filluar, deri sot janë regjistruar dikon vetëm 100 punë kërkues, që kanë ardhur me kërku punë për hir të parë në zyrën e punësimit të Ferizaj. Ndërsa ne kemi ndërmjetësuar 63 prej tyre. Dhe vendet lira të punës këtë vit janë hapur 134 vendet lira të punës nga bizneset e qytetit të Ferizajt. Sa i përket aktiviteteve, kemi fillu me projektin e fuqizimit të punësueshmërisë të rinjve dhe grupeve të marginalizuara. Këto janë disa trajnime për shkatësit buta që realizohen nga Syri Vizioni dhe mbështetën nga Gizi Gjerman. Gjithë do të enten, grupë moshat e reja, do të nga 18 deri në moshën 30 vjeqare, mund vinë dhe të kyqe në këto trajnime, të cilat mbalë gjithë do të enten në zyrën e punësimit. Gjithashtu kemi filluar edhe me projektin për mes VURAE, që është kjo shoqatë për komunitetin Ashkali, është një projekt i quajtur Puna Ime e Parë, e cila financon deri në 300 euro rrugën për komunitetet që të cilët angazhohen, kjo është për moshat 18 deri në moshën 35 vjeçare, mirë po duhet të jenë shtetas të Kosovës, të Republikës Kosovës dhe duhet të jenë të regjistruar në zyrën e punësimit, si edhe të jenë nga komuniteti Ashkali, e që nga shoqata, përkësisht nga ne, paguën 300 euro, si edhe nga punë dhënësit që mund të arrisin këtë shumë vlerë, që paga tyre të jetë shumë e dinjitetshme. Ndër të tjera janë edhe disa projekte që kanë në fokus punësimin e të rinjve, projekti për përfitim të 5000 euro grante nga Caritas Kosova, teksa vazhdueshëm po bëhet edhe monitorimi i të rinjve që janë të angazhuar në Superpuna. Jemi duke zhvilluar edhe trajnimet dhe programin për vetë punësim për grante, cili realizohet përmes Caritasit, do të thotë Caritas Kosova. Të gjitha ata që duhet të aplikojnë, duhet të jenë të regjistruar në zyrën e punësimit. Edhe me Caritasin i mbëjmë të sesionet informuese dhe të gjitha aplikimet bën përmes zyrës e punësimit në Caritas Kosova dhe mund të përfitojnë nga trajnimet, të cilat trajnime nuk ofruen nga qendrat për aftësime profesionale që i kemi ne, si që janë për shembull floktari, parokeri, që ka janë për thajë për profesionet tjera zakonisht të cilat i përshtaten gjinisë femërore, dhe gjithashtu kanë mundësi të aplikojnë për gradën të për vetë punësim deri në 5000 euro, që ofruan do të Caritasi. Mirë po, para prakisht duhet të jenë të trajnuar për profesionin që ata dojnë me hapë për start-up biznese. Gjithashtu, edhe nga kjo vit kemi filluar, edhe Youth Garantin, dhe më në garancin rinore, të mbështetur nga Komisioni Evropian, që target grupe kemi rinin e moshës 16 deri në moshën 29 vjeç. Po ashtu, për mes zyrës punësimit monitorohet edhe Superpuna, që sepse ne zyra punësimit jemi në kuadër të Ministrisë e Financave dhe me Superpunën në Ferizaj janë angazhuar shumë punë kërkus, dikon mbi 600, që zyra punësimit i monitoron dhe i viziton ata në përvendet e punës. Po ashtu e kemi në të hapur ende masën 1.8. Masa 1.8 mund të konsiderohet si një masë ndër më të mira dhe të që ka funksionuar. Është qeveria për familjen, për ato familje të cilët nuk e kanë asnjë të punësuar në punë, ata duhet të vinë të aplikojnë në zyrën e punësimit dhe ne e subvencionojnë me 70% pagës, do të thotë një punëtor,
që kërkon punë dhe se ka asnjë të punësuar, ne ja subvencionojmë pagën 70% ose maksimumin 300 euro, mirë po pjesën tjetër do të thotë kompania. Do të thotë një punëtor mund ta ketë rrogën për këtë kategorie 430 euro që ta financojmë natë me 300 euro. Janë disa skema dhe disa aktivitetit shumë të që kemi filluar këtë vetë dhe që po funksionojnë shumë mirë. Si pas gashit, liberalizimi nuk ka ndikuar në listën e punë kërkuesve.